Prindrit duhet t'i mbikëqyrin në mënyrë proaktive aktivitetet online të fëmijëve të tyre dhe t'i edukojnë ata për rrezikun që u kanoset. Përdiconi laptopin dhe kompjuterin tuaj çdo herë me programin e fundit Antivirus Protection Software. Siguroni se i keni verifikuar faqet e internetit para se t'i jepni të dhënat tuaja personale ose bankare. Faqet e sigurta të internetit do të shfaqin këtë ikon për faqet e besueshme të internetit. Nëse jeni viktime incidenteve kibernetike, kontaktoni ARKEP ose KOSCERT.